Jemi rikthyer vjen timi drejt për së drejti së bashku në Report Televizion, ndërsa në këtë moment do ndalemi në një ngjarje të rëndë e cila është regjistruar gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme pikërisht në zonën e Niklës së Fushë Krujës. Është grabitur me rrahje dhe me dhunë Nazmi Çangu, një biznesmen babai i katër fëmijëve, tre vajza dhe një djalë, ndërsa grabitja mësohet se ka ndodhur nga 10 persona të armatosur me maska, të cilët e kanë torturuar dhe lidhur me fasheta kryefamiliarin e shtëpisë Nazmi Çangu. Ne kemi edhe pamjet, të cilat kemi arritur t'i sigurojmë nga pikërisht ato se çfarë ka lënë pas grabitja e realizuar gjatë natës së mbrëmshme, ndërsa kam për detaj më të hollësisht me kolegun Julian Shota në këtë moment, i cili do të na njohë me atë se çfarë ka ndodhur konkretisht. Por kemi gjithashtu edhe dëshminë e vet biznesmenit Nazmi Çangu, që do ta ndjekim vetëm pas pak momente sa po të marrim detajet në lidhje me këtë ngjarje. Juli, të përshëndes. Përshëndetje Megjin. Çfarë ka ndodhur konkretisht në lidhje me grabitjen, e ndërsa kemi gjithashtu edhe pamjet për ta ilustruar atë se çfarë ka ndodhur? Faktikisht një ngjarje mjaft e rëndë është regjistruar pak pas mesnate në fshatin Nikël të rreth Krujës. Një grup i armatosur prej 10 personash, pra të armatosur dhe me maska, kanë hyrë në banesën e biznesmenit Nazmi Çangu në fshatin Nikël, duke mbyllur gjithë familjen e tij në një vëmë në katin e tretë, ndërsa vetë biznesmenin pra kanë rrahur dhe torturuar në mënyrë çnjërzore për t'i dhënë çelçat e kasafortës që ai kishte në banesë. Duhet ta theksojmë megjithë se ngjarja është mjaft e rëndë, pra siç mund shihet edhe nga pamjet, biznesmeni është në gjendje mjaft e rëndë shëndetësore nga dhuna e ushtruar, pra pasi problemi theksohet ka qenë mjaft çnjërzore, pra njëri ngjitje ja kanë prerë me kërshan për treguar se ku mbante çelçat e katafortës. Gjithashtu është goditur disa herë me shitën e armëve dhe qerkafi ku biznesmeni po flinte është i tërë i lalë gjak. Policia ka ardhur në ngjarje, ka për pra matjet dhe ekspertizën dhe çfarë është grabitur biznesmenit, Juli? Po, faktikisht vlera e grabitur megji në lek, pra dhe në valutë, si dhe në bijuteri florie të familjes së tij, e kalon vlerën e 100.000 eurove. Është një vlerë goxha konsiderueshme. Kan marr dhe valutë, po ashtu edhe florinë? Po, kanë marrë floritë, bijuteritë e familjes, pra gjithë objektet për floritë që familja dispononte, si dhe një shumë të konsiderueshme kesh, pra lek në valutë huaj, por dhe në lek shqiptare. Kur ka ndodhur ngjarja? Rreth çfarë ore, Juli? Po, familja e Nazmi Çangut mbrëmjen e kaluar, siç deklaron ai, ka qenë për darkë tek një mik i tyre dhe janë kthyer në banesë rreth orës 23 të natës së kaluar, ndërsa rreth orës 01 pra pas mesnatë, grupi i armatosur ka hyrë në banesën e tij duke përdorur derën e pasme të banesës. Kanë kontrolluar thuajse të gjitha dhomat dhe si që theksova ka ushtruar një dhunë shënjërzore pra mbi zotin e banesës. Pas? Po me gjithë? Dhe më pas, si kanë vepruar? Më pas janë larguar në drejtim të lumit, ku mendohet që i priste një automjet pra për t'i larguar nga fshati. Juli, veprimet e policisë cilat janë ndërko? Ndërko policia me gjithë si që theksova ka ardhur në banes, ka bërë matjet, ka bërë verifikimet, ka marrë dhe shenjat e gishtrinjëve prapa, si autorët kanë hapur shumë sirtarë dhe shumë dëllapet duke kërkuar qelësat e kasafortës, të cilat i zoti i banesës nuk ja ka treguar, pra kjo ka qenë edhe arsye pse ata kanë ushtruar të dhunë çnjërzore ndaj tij, pasi kërkonin me emin sistem qelësat e kasafortës që Nazmiu mban në banesë, pra dhe ka qenë aty ku kanë gjetur dhe vlerat monetare por edhe bijuteritë e floritë të familjes së tij. Si njihet Nazmi Çangu në zonë, pikërisht në Nikël, aty ku ka edhe banesën, biznesmeni kujt fushë është? Faktikisht Nazmiu është biznesmen pronari i një lokali, por është edhe fermer, pra me bujqësi. Njihet si person pa probleme, pra pa konflikte në komunitet, një person i cili shef punën e tij, sapin e tij, pra megji nuk ka konflikte me njerëz, siç deklaron edhe ai vetë. Madje në të kaluarën ka qenë punonjës i policisë së shtetit. Dhe
pas largimit nga policia e shtetit, ka punuar për një farë kohë si inspektori mjedisit në qargun Durrës. Aktualisht merret me, siç e theksova, pra disponon një lokal dhe merret me bujqësi. Kur pyeta për veprimet e policisë, ka ndonjë të shoqëruar në polici në lidhje me ndonjë dëshmi që mund t'jap, dyshime po ashtu për personat mundshëm? Dhe në këto momente Megi nuk ka asnjë shoqëruar, është marr ka dhënë deklarimet e tij pra Nazmi Çangu, personi i dëmtuar, por dhe në këto momente nuk kemi informacion për personat shoqëruar. Ti ke arritur të sigurosh edhe dëshminë e Nazmi Çangut, biznesmeni, do ta dëgjojmë tani, por gjithsesi çfarë të ka rrëfyer tjetër, ku mund të jenë dyshimet e tij për ata të cilët mund t'ja kenë bërë këtë? Faktikisht ai nuk ka dyshime për persona konkret, por i bën thirrje drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, kryet prokurorit të Republikës, si dhe ambasadës amerikane që të merren masa të persona pa të identifikohen. Pasi, si që deklaron ai, jeta është bërë mjaft e vështirë pra në Shqipëri dhe nëse nuk merren masa, ai deklaron të do largohet nga Shqipëria. Çfarë thon ndërkohë të gjithë banorët e zonës që janë njohur me këtë ngjarje kaq të tmerrshme? Faktikisht e gjithë zona është mjaft e trënditur, pasi Nikël është një fshat ku nuk parandohin pra ngjarje të tilla, pavarësisht emrit të madh që ka, po është një fshat ku nuk ndodhin ngjarje të tilla, pra është hera parë që ndodh një ngjarje kaq e rëndë në këtë fshat. Thonë që kanë bënë me zonën Juli apo nuk ka dyshime në lidhje me këtë? Kjo mbetet për të parë në vim me gjithë, pasi si që efektsova personat janë larguar në drejtim të lumit, ku dyshohet që i priste një automjet për t'i larguar nga fshati. Qenë të armatosur? Po, të armatosur me armë zjarri kalashnikov dhe me pistoleta me silenciator. Juli, shumë faleminderit për informacionin e përcjell me detaje në këtë raportim të drejtë për drejtë që patëm bashkë me lidhjen telefonike. Ndërkohë, do ndjekim atë se çfarë ka rrëfyer Nazmi Çangu për mikrofonin e Report Televizion në lidhje me grabitjen e mbrëmshme. Nuk e di se çfarë duhet më thanë. Është 93-2007 dhe kam punuar në policinë e shtetit. Kam bërë detyrën siç kam dashur. Pastaj kam punuar për një televizion në orë të orës. E punë, e kështu punë, më hoqën që kështë janë jo lësë i, lësë dhe, jo lëpësë dhe, unë këmë që në shpallat e mija, se më që të isha burkë si tjerët, po të isha, jo i lësë i, se i pëtës. E më që të kisha vetë, të isha në burkë, të isha këto. Kam shkollu kalamaj gjithë, me djerës. Si kam shkollu kalamaj të më që të kisha vetë nga tjerë. Për në i bëjë thire e shtetit, për prokurori për zhjithëshëm, ambazatës amerikane, këtu nuk jetohet. Kur të vijë edhe shketë shpijë, që është maramenë se vajadhe të tjere që janë e kësolla. Për në i kërkej të tërtojt për zhjithëshëm të të merë në masa, edhe të i zhjithë të në autorit, se këtu është bërë që njërzim, kanë prejgishtin, më këshanë. Dhe automatikë, to, qa buzët, qa më këllizë, e aki ishte e prejë, e a kaba që më kanë djelë. Kaba më kanë herë në shpitalin në shtarakë, se ishte shtëngu kjo ke koma, e që ishte uvtekë, edhe dy tjeratë. Nuk kam fjallë, për këto nuk... Nuk jetohet ma në pikë, në shventate. Është kjo dëshmia rënqese që ka dhënë Nazmi Çangu, pikërisht për Report Televizion në lidhje me grabitjen me dhunë të realizuar gjatë orëve të natës në shtëpinë e tij në banesë ku kanë hyrë 10 persona të cilët janë tashmë të shpallur në kërkim nga anë e policisë pikërisht për ngjarjen. Mësohet se Nazmi Çangut janë grabitur para, por gjithashtu edhe valuta në euro dhe dolar, si dhe florinj, në vlerën e 100.000 eurove. Ne do të vijojmë të mbetemi në këtë ngjarje në fakt, sepse do të komentojmë edhe atë se çfarë na raportoi vetëm pak momente më parë Julian Shotaj, kolegu ynë nga Fushë Krujës,
i cili nënvizoi edhe faktin se ngjarja ka ndodhur rreth orës 1 të mbrëmjes, ndërsa është lidhur me fasheta, kur e familjari shtëpisë Nazmi Çangu, biznesmen i zonës, pikërisht në katin e 3 të shtëpisë, është baba i 4 fëmijëve, është detyruar në fakt të tregojë se ku i mbante parat dhe të jepte çelësin e kasafortës. Nuk ka treguar si fillim, e ndërsa më pas është detyruar të rregoj për shkak të dhunës njerëzore që është ushtruar mbi të. Pamjet që jeni duke ndjekur në ekran në këto momente janë pikërisht ato se çfarë ka arritur të filmoj kamera e sigurisë në banesën e Nazmi Çangut. Do ndjeki momentet kur grabitësit kanë hyrë në banesën e Nazmi Çangut në Nikël të Fushë Krujës, në Nikël. Atje ku është bërë grabitja me dhunë gjatë orëve të natës së mbrëmshme. Duket një person i cili në fakt është në lëvizje shumë pranë makinave, është në mes të dy makinave të zeza që ndodhen në afërsi të portës, duhet theksuar se kanë qenë 10 personat. Kanë qenë 10 personat të cilët kanë qenë të maskuar dhe të armatosur, që i kanë hyrë në shtëpi biznesmenit Nazmi Çangu, dhe që i kanë grabitur 100.000 euro. Do të ndjekim pamjet hapa sapi, kemi arritur të i sigurojmë, janë pamje ekskluzive të Report Televizion, në lidhje me njërin prej personave që duket në këtë kamera, në këto filmime, i cili ka arritur të deportoj në oborin e shtëpis, në teritorin që shikoni tashmë edhe në ekran, dhe të lëviz pran makinave për t'ju afruar më pas edhe hyrjes e banesës. Janë këto pamjet, është njëri prej personave në fakt, nga 10 prej tyre, i rikthemi edhe njëherë këto plane? E ndjekim edhe njëherë? Janë momentet kur personi është fiksuar nga kamerat e sigurisë dhe hyn më pas pikërisht në banesë bashku me të tjerë duke realizuar edhe grabitjen me dhunë. Janë këto pamjet ekskluzive të Report Televizion të cilat bëjnë fjalë pikërisht për grabitjen me dhunë që është regjistruar gjatë natës së mbrëmshme në Nikël të Fushë Krujës të biznesmenit Nazmi Çangut.